Qyteti i Laçit rrezikon furnizimin me ujë të pishëm për shkak të infrastrukturës së të dëmtuar të rrugës që tërçon tek depot e ujit dhe stacionin e pompave. Të vendosur në një nga lagjet e Sanxhakut, punonjësit e ujësjellësit detyrohen shpesh të ngjisin klorin apo materialet e tjera me kafshë pune të ndihmuar nga banorët përreth. Gjetim, domethënë në mes të rrugës, nuk mund të kryejmë dot shërbimet edhe në raste defektesh apo në raste emergjente që ndodhen tani në këtë sezon dimror. Këto ditë që ka qenë shira të rëmbyshëm, neve nuk kemi pasur mundësi për të kryer shërbimet tona. Marrim çojmë klorin për institucione, ngelim rrugë, na ndihmojnë banorët me krah se s'kemi çfarë bëjmë. Nidhemi me gjana si të vjetra se s'ke, po primitive. Në kraj i marrim kalamajt e ishim në shkolla. Përse? Si, përse shisje rruga. Rruga me gropa 100 herë ka ardhë fondi, na vëtu kena për këtë rrugë, as i esë. Ska marrë kusha se lloj mase. Në Koreshish, stacioni i pompave që furnizon me ujë të pishëm Laçin rrezikon të përmbytet, duke rrezikuar të nxjerrë edhe pompat jashtë funksionit. Kanali Kullus është i papastruar dhe i prem me shelje me meturina papastruar si herë dhe me rreshit e shiut uji del drejt në bisi përfaqe dhe rrezik ne të përmbytet dhe pompa. Depozitat e ujit që furnizojnë 30.000 banorë të Laçit janë vendosur në një kodër në një rrugë me gjatësi 1.5 km.